Edhe të martën, raporti i Institutit Kombëtar të Shënditit Publik tregoi përgjendje alarmante me COVID-19. 13 persona nuk arritën të mbijetojnë këtij virusi dhe ndëruan jetë, duke quar numrin e viktimave në 269. E nga testimi i 477 personave, më shumë se gjysma prej tyre kanë rezultuar pozitiv. Gjithsej 225 raste i janë shtuar listës të të infektuarve. Prishtina sërish prin me numrin e rasteve pasi 93 persona janë prikur nga ky virus. E 16 raste janë në Mitrovicë, ndërkaq nga 14 raste janë shënuar në Gjakov e Gjilan. 13 të prikur janë në Fushkosov e 9 në Drinas, ndërkaq më pak raste ka në për komunat të tjera. Numri total i rasteve pozitive është 9274 raste nga mbi 38.000 persona rënë. Numri total i rasteve pozitive është 9274 raste nga mbi 38.000 persona të dyshimt me virusin COVID-19. Megjithatë, edhe numri i të shëruarve në 24 orëshin e fundit është goxha i madh. 201 persona tashmë e kanë mposhtur virusin, e 3815 persona ende po përballen me këtë virus si raste aktive. Apeli i institutit vazhdon të jetë i njëjti, që qytetarët të përmbahen rekomandimeve dhe të kujdesen për veten dhe të tjerët.